Se na do të dalim prej kësaj bote, vëllezër të motra. Këtë botë do ta lësh ti edhe mu. As ka vdek baba, as ka vdek nana, as kanë vdek prindrit. As ke dëgjuar që po vdesin 3 e 3-ja? Apo është bën çështje normale, po vdesin, po shkojnë punë madhe. Jo, punë madhe për të tjerët. Hey, kur të thon ty, po të vdiq djali yt. Po të vdiq motra yt, të vdiq burri yt. Po të vdiq shoqja, gruaja jote, të vdiq prindi jot. Kretë do të dalim prej kësaj dynjaje. Prandaj, prej neve, predikimin ton, a ka pranuar dikush, a i ka pranuar këto mesazhet tona dikush apo jo. Prandaj këto mesazhe që i kemi prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, mos ta merr dikush, po na smirremi me çështjen fetare. Jo, me çështjen fetare, kretë doni mu marë, pa tjetër doni mu marë me çështjen fetare. Se me qëto po shkem në gjenet, e kanë pyet për pejgamberin, ja Resulullah, ka thonë, po du me hi në gjenet, une. Cila në dera gjenetit qelë për ty? Mas qelë, cit la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah, është falja 5 kohëve të namazit, është dhënia e zekatit, është agjerimi mujt Ramazanit, është haxhllëku. Pas asaj vinë edhe të tjera të merend, është respekti i babës e i nanës, edukimi i fëmijëve, dashnia e madhe ndaj pejgamberit ton Muhammed alayhi salatu wassalam. Domethënë këtë çështje të lidhet çaty. A do të jetojë dikush për gjithmonë këtu tjetër? A ka më ngel dikush gjithmonë në këtë botë? Jo vallahi s'kan Mehmet. Andaj mos i s'kan Mehmet kërkush këtë botë, kretë duhet me bën para përgatitje për botën e ardhshme. Andaj e lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, e lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala, Allahu na mundsoft me dhon kontributin ton sa duhet edukimin në shoqëri ton, e sidomos tash me mjete dhe me forma tjera. Po sidoqoftë e lusim Allahun Gjelle Shanuhu të na takoj, të na ritakoj gjithmonë normal, për sa kemi ymër inshallah, sa kemi jetë që t'japim kontributin maksimum. Mos jesim para madhnisë Allahut Gjelle Gjelaluhu, horet pështruar, s'kemi mujt me dhanë kur farë mesazhin këtë botë. Se kena më marrë në pyetje për 4 gjëra, e në transmetimin e dytë për 5 gjëra. 3 lëkun, 3 moshën rinore, ku kemi shpenzua. Keni kujdes. Ymrin, 50 vjet, 60 vjet, 70 vjet, shka ke bo oro bizotit. Mandaj mas asaj, lekun, ku e ke fitu? A ke fitu me djersa apo me cap carap? Ke që përdor mjetë për marrë deri të leku, të parja, të paraja. E mandej, ku i ke hargjua plus? Titurin që ta kam dhanë, a i ke mësu të tjeret, apo si ke mësu? E neve na përket kjo e fundit, masi për momentin, më vjen keq të thamë, për momentin neve na kini ulema. Tjerë ulema s'keni, për qëto vite që jemi na gjallë. E lusim Allahun mas neve të vinë ulema shumë më të mirë se na, edhe më siguri se kanë me ardhë më të mirë se na jemi të startit të shpejt, intenziv pas ramjes e komunizmit në trojët tona, por inshallah vinë ulema më të mëdhenj e të sinqert, e të devotshëm, me detyrit plot. Prandaj po mundohemi me çdo formë, me çdo mjet, me fut diturin, edukatën, islamin, familjet tona, edhe ato që ka po ju tham juve, po ju tham shumë pa hezitu, turp sa të mardh. Çka? Islamin po du me fut të muslimant. Une shqip folës jam, shqiptar që foli shqip. Fen islame po duhe me e pas të ata që janë musliman. Nëse në lakmojnë ata që nuk janë musliman, se feja jonë është e pasër dhe e drejt, atëherë le të urdhënojnë dhe ata le ta pranojnë që kemi pranuar të parët tonë, me ashhadu an la ilaha illallah, me ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu.